أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالمريم هذا الأذريمة يتكون بتم الله عز وجل صلوات السلامة يدرق محمد عليه الصلاة والسلام باتش يضمشير عز وجل وعلى شهبتا مفامين نتيم بشوك تتي سنشار بسني كذا بيجي تتا شا باسو اندري ديتنا جوكيمت دنور الغزر ذا موثر امي تكسيك للي جراتا ونيا بروسي كورا نوري بورتوي مرين زود جل وعلا صد دوت ندالمي ذا دوت نزير مسيمة ذا بروسي نغا في على الله تعز وجل سلا جنة سورة آل إمران كونكرتشت آيات نشين ذاتي كسي سورة بسي الله عز وجل urdhëroi musliman që të kapen fort për litarën e pashkëputur, litarën e sigurt, ajo është Kurani famlart, dhe të regoj që Allahu i ka begatu muslimanet me shumë të mira duke i afru zemrat e tyre, pasi që Allahu të reki vajqen nga përqarja, ndarja në grupe që ishte të fes, dhe Zotë Gjellewala të regoj edhe fesatin të cilën e kam bërë i thartë të libit jahudit dhe krishterët, anipse ata pretendojnë, mendojnë thrasin dhe thonë që jënë njerëzit më të mirë në këtë rrugë toksor, Allahu Azza wa Jall për të ashtu vlerën edhe më të madhe, edhe më shumë të këtij umeti të Muhammedit alayhi salatu wasalam, duke u thënë atyre se ju jeni umeti më i mirë, Allahu Azza wa Jall tha kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون ين يو يني أمتي ما يميري دارو لنغا نرزيمي تأمرون بالمعروف وتنهون للمنكر أذراني برتمير أندلون لنغا كيرشيا وتؤمنون بالله إذا بسوني الله عز وجل عز وجل ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم بات بسونين إثارة الليبرت Pejgamberi Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam librin e shpallur Kur'anin dhe të bëheshin musliman le kanë khair lahum do ishte për ta më mirë. In humul mu'minun ka për tyra që pranojnë Islamin, do ta mësojmë se kush ishin ata, wa aktharu humul fasiqun, mirë po shumica e tyre mohuan Kur'anin edhe pejgamberin Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat. Allahu azza wajal na bën me dije që në dijen e paskajshme të Zotit xhelalu ala ka qenë e ditur se ju do t'jeni umeti më i mirë i njerëzimit. Juve ju kom zgjedh dhe e kom caktu që jeni umeti më i mirë. Qoftë që e kom shumë në libër Lauhi Mahfuz, që në atë libër nuk din askush se çka konton, qoftë edhe në librat e mëparshme qiellore, ju kom thonë që khairu ummah, jeni umeti, xhamati, njerëzit më të mirë të njerëzimit. Ukhrijat lin-nas dhe thot që Allahu Azza wa Jall e nxjorrin nga njerëzimi, ju jeni njerëzit më të mirë. Abu Huraira thot khairu nasi lin nas, do thot njeriu më i mirë, do thot është ai i cili do thot është do thot më i mirë me njerëzit ose i nxjerrur më i mirë nga lloji i njerëzve. Andaj Allahu na ka privilegjuar si umet, na ka zgjedh edhe na ka dalluar nga umetet e tjera. Dhe këtë çështje duhet ta llogarisim si privilegj, mirë po jo që të rrim duar kryq edhe të mos punojmë. Thojmë që Allahu na ka paska ndëruar, na ka zgjedhur dhe tash do të mbetemi më të mirët edhe nëse nuk punojmë. Andaj kjo duhet të jetë një shtytje për neve që të punojmë. Se për këtë kush ka qenë realisht konkretisht për qëllim në këtë ajet, disa prej ulemave kanë thënë që është për qëllim i tër umeti. Disa prej tyre kanë thënë që është për qëllim shokët e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, shoqëria më e mirë që ka shkel në këtë rrugë toksor. Disa prej tyre kanë thënë që ata të cilët e kanë bërë hijretin e me pejgamberin Allahut nga Mekeja për në Medinë. Disa ajo që është e vërtet, njerëzit më të mirë për njerëzit e këtij umeti, duke përfshirë sahabët, tabiinët, tabiinët po dhe njerëzit e mirë deri ditën e gjykimit. Pra varësisht do thot nga koha, do thot edhe njerëzit në përgjësi, andaj këtu përfshihen gjithë njerëzit e këtij umeti, do thot nëse ata normalisht punojnë, jetojnë me Kur'anin dhe Sunetin e pastër të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pastaj Allahu azza wa jall ka treguar që jo rastisht
Po ju them që jeni umeti më i mirë nga umete që kanë shkelën e këtë rrugë toksur. Jo rastësisht ju kom zgjedhur nga më të mirët, ju kom bërë të tillë. Ju kom privilegjuar nga prej tjerëve. Së gjithë sebebet, Allah thot të amuruna bil ma'ruf. Urdhëroni për të mirë dhe kulminacioni i urdhimit për të mirë është u të udhërosh të adhurohet vetëm Allahu Azza wa Jalla, të njësohet vetëm Ai Xhella Wala dhe të distancohen njerëzit nga shirku. Wa tanhauna 'anil munkar. Edhe ndaloni nga keqja, kjo është sebebi i dytë. Nga gjëra që kanë ndaluar shariati, shirku më i madh, idhëtoria, kufri, muhimi, pastaj lënjën e namazit, pastaj pili alkoholi, prostitucioni, ndaloni nga të këshijat, nësa kriminacioni të këshijeve është shirku, Allah e rojtë. O të binu në billah, arsua tre që e kom zjedhu me të më mirë është e adhroni Allahun Azza wa Jall, e njësoni vetëm ata, largohen nga çdo idhëtari, nga çdo shirk dhe e besoni atë çka ka ardhur pejgamberi selam, e besoni atë çka ka urdhëruar Allahu Azza wa Jall, e veproni dhe e besoni atë çka ka dhënë Allahu Azza wa Jall duke u larguar prej saj. Allahu subhanahu wa taala i dha përparësi urdhimin për të mirë dhe ndalimin nga keqja para imanit, nga se edhe pse urdhimi për të mirë dhe ndalimin nga keqja është pjesë e imanit, duke të regu Allahu për vlerën e madhe që ka urdhime për të mirë në dalimin nga keqja, dhe duke të regu që është për sebepeve që i kom zjedh që të jeni umeti më i mirë. Dhe se kom pas umeti tjera që e kam pas për shambull dy kush për umetive imanin besimin, por s'kan qenë të se kam pas të teksume dhe të në ketë mas urdhime për të mirë në dalimin nga keqja që ka umeti Muhammedin a.s. Për atë syje Allahu Azza wa Jall prana ka zgjedh si umet, në kanë dëru si umet Xhelle Xhelle Wala, dhe të jemë umeti i parë që do të llogaritet te Allahu Azza wa Jall, umeti i parë që do të kalojë siratin, umeti i parë që do të hyjë në xhenetin e Allahut Azza wa Jall, do të jetë, do thot, një tretë e banorëve të xhenetit do të jetë, do thot, nga kjo umet, do të ndërmjetësohet për këtë umet shumicën dhe do të hyjë nga kjo umet 70.000 pa llogari dhe pa dënim. Dhe tek këta 70.000, secili prej tyre nga do thotë 70.000 të tjerë do të hynë me lejen e Zotit Xhelle Wala, dhe normalisht këto janë prej begativeve që vive që Allah në ka dhonë neve si umeti Muhammedit alayhi salatu wasalam, ani pse jemi umeti i fundit, por do të jemi të parët që do të hynë me xhenet me lejen e Zotit Xhelle Wala. Gjithashtu kjo umet është edhe dëshmitari Allahut Azza wa Jall në tokë, do të dëshmojnë për umetet e tjera nëse ditën e gjykimit, dhe normalisht nuk do thotë nuk bashkohet kjo umet në dalalet humbje, është umeti që më së pakti ka jetesë, do thotë sa i përket viteve, mirë po është umeti që më së shumti ka shpëlime tek Allahu Azza wa Jall përkundër jetesës vogël apo viteve të pakta që i ka shkuar Allahu, që i ka caktuar Allahu me jetën e këtij botë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka bërë prej lehtësimeve në këtë umet se nuk do të ndëshkohen për shkak vezvesve që i kanë në kokë. Do thotë, përderisa nuk i fusin në praktik, atyre Allahu apo këtij umeti ja ka lehtësuar pendimin Zotit Xhelle Wala dhe shumica e dënimeve të këtij umeti do të jenë të përshpejtuara në dunjë me qëllim që na hirat i lirojë Allahu nga dënimet. Dhe normalisht disa gjëra që Allahu i ka sjellë si dënime nuk do t'i sjellë në këtë umet e Muhammedit alayhi salatu wassalam, dhe Zoti Xhelle Wala ka marrë përsipër dhe përgjegjësi që nuk e ka marrë tek umetet e tjera ta ruaj Kur'anin famlart deri te gjykimi dhe sunetin e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi i këtij umeti është vula e gjithë pejgamberëve, normalisht është krijesa më e dashur Allahut azza wa jall nga lloji njerëzor, më e zgjedhur nga pejgamberët e Allahut azza wa jall, do të ketë pozitë të veçantë edhe do ta fitoj shefatin më të madh nesër para madhrisë së Allahut azza wa jall, edhe shumë begati të tjera. Edhe normalisht krejt këto çështje do thotë që e ka dhënë Allahu këtij umeti është se e besojnë Allahun azza wa jall fuqishëm, urdhojnë për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Dhe se Allahu subhanahu wa taala i ka kritikuar të tjerët, do thotë pse nuk kanë besuar edhe pse nuk kanë urdhëruar për të mirë dhe ndalojnë nga e keqja. Thotë ulau amana ahlul kitab e kene khejrë lëmë, si kur të besonin i thtarë të librit, në atë shka ka ardhë, shëriati Allahu Azza wa Jall, le kene khejrë lëmë, kjo iman për ta do t'ishte shumë më i mirë për ta sësa kufri, që kanë qenë maharët kufin e jehudizëm, në krishterizëm,
Mirë po dashuria për post, dashuria për të ndjek epshen, hasedi, me një malsia që ata që ndrojnë atë që ka jonë, i ka bërë që shumica dërmuse të mbesin e kufur shirk, një pakic të pranoj fenë e Zotit Gjille, u ala Allahu në rojtë. Minë humë l'mu'minun, me gjithat Allah thot, për kundër që shumica mbesin e kufur dhe shirk, ka për atymve që pranojnë me lojnë jehudizm dhe krishterizmin dhe hynë në islam. I besojnë atë që ka arë pejgamberin nga Zotu Gjellewala dhe Kur'anin famlartë. Për shembull Abdullah ibn Selami, Adi ibn Ebi Hatim, Nejashiu, edhe kështu më radh. Wa aktharuhum al-fasiqun, por shumica e tyre e u dhe kështreve i tharë të libe dhe thotë mbesin në kufur edhe shirkojnë në rrugë. Në këtë ajet Allahu tregon për vlerën e madhe që ka umeti Muhammedit alayhi salatu wasalam. Gjithashtu tregon Zoti Xhelaluala që do të mbese kjo vlerë, thotë stabile, dhe do të rritet edhe më shumë te Zoti Xhelaluala nëse do të mbese kjo umet me iman pastër, edhe do të urdhërojë për të mirë dhe ndalojë nga keqja që i bjen, nëse për vjelin krahët punojnë dhe thotë rrugën e Zoti Xhelaluala. Gjithashtu, njeriu duhet të nxitojë ti përmirësoj të tjerët para se do thot pasi të përmirësoj vetveten. Normalisht anna khairun nas anfa'uhum lin nas, yeri më i mirë te Allahu azza wajalla është ai cili u bën dobi më shumë njerëz dhe shkon në hadithe vërtet. Është veçu kjo umet nga umetet e tjera për shkak udhërimit të mirë dhe ndalimit nga e keqja. Andaj Allahu azza wajalla e ka bërë që kjo të ketë vlerë të veçantë dhe momentet që e lojnë këtë urdhrim për të mirë dhe ndalimin nga e keqja, do të zbedhet dhe humbet kjo vlerë, Allah në rujtë. Për asyë ka thonë pejgamberi në hadithin e Imam Ahmedit dhe Muslimit e tij, betohem në Allahun Azza wa Jall që ose do të udhëroni për të mirë dhe të ndaloni nga keqja, ose Allah do t'ju dënojë rrept e pastaj do t'i luteni Allahut Azza wa Jall për t'ju mbrojë dhe për t'ju largue dënimin, por Allahu nuk do të përgjigjet lutjeve të juaja. Gjithashtu, atij që i largohet urdhërimi për të mirë dhe ndalimin nga keqja e humb këtë benefit dhe këtë bega ti. Çdo moment që shtohet urdhërimi për të mirë dhe ndalimin nga keqja, punohet për te, shtohet hajri dhe mirësia. Në momentin që largohet ky obligim, edhe lihet anash, shtohet e keqja edhe sherrri. Ai i cili shpeshton urdhërimin për të mirë dhe ndalon nga keqja, punon te vazhdimisht aq më shumë se punon në këtë drejtim, aq më shumë i shtohet begatia edhe vlerat e Zotit Xhelaluala. Gjithashtu Allahu i demanton i det pretendimet e iftarëve të libret, se kinë se ata jënë njerëzime me i mirë që ka dalë nga kjo rrugë toksor, duke u demantu aty edhe duke thënë që është umeti Muhammedit dhe sëram, dhe gjitha ta që e përfëqafojnë këtë iman dhe këtë besim, që do t'jenë umeti me i mirë. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall të regon që i ka humbë shpresët i iftarëve të libret, që të devijojnë këtë umet nga rruga vërtet, edhe pse mundohen me shpirt të bëjnë një gjithë të tjilë. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall të regon që do t'i forsoj i thtarë të imanit nga kjo umet, duke të regu vlerën e tyre, mirësi dhe nderimin e tyre. Normalisht do t'u bëj atyre që të ashtojnë i badetin, të ashtojnë falenderimin dhe i Zotit Gjellewa Ala për të mira që Allahu ua ka dhanë. Gjithashtu prej begative është që na duhet të stolisemi me këtë parem, urdhim për të mirë dhe nderimin nga keqja. Nga se, po që stolisemi, do të jemi edhe ne për atyre që bëjnë pjesë në fjallën e Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu, ai i cili beson nga i thartë të librit, jehudi dhe krishterët, në të të bashkuaje mes mirësive të dunjas dhe mirësive të ahiretit, dhe shpërblimi për kete, do të jetë dy fish më i madh se sa i çdo kujt tjetër. Do të pikëzojmë se lehtë të një utune, e gjërë unë barbatejn, tre njerëzve, do të jipët shpërblimi dyherë, i pare për tyre është rëgjëru min ehlil kitabi, emën e bine bije. Njëri nga i thartë e librit, krishterët e jehudit që ka besu në pejgamberin, që Allah ka dërgu tek ata, wa adraka nabija s.a.s. fa amen nabi, dhe ka taku pejgamberin s.a.s. dhe beson tek pejgamberin Allahut ti, wa teba'hu, wa saddaqahu, i beson pejgamberin Allahut, e din që është i vërtet e pranon, edhe pason ata, fele hua gjëran, për të ka dy shpullimet e Allahu Azza wa Jall. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala të regon se qka e ngrit këtë umet edhe qka e ullë. Çka bën me vlerë pozit dhe çka ja humb këtë pozit. Ajo është besimi në Allahun, urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja.
إذا شتو نوك دو نيريو të mashtrohet dhe të manipulohet nga shumica, nga se shpesher shumica kanë qenë në sharr dhe pak kanë qenë nga khajr, si që ka thënë Allahu Azze o Gjell, min humul mu'minune, wa aktheru humul fasikun. Pak për tynëve kanë besu, shumica kanë mjetë në delalet kufur dhe shirk, dhe më Allahu aktheru nes, dhe të këta dhe, Allahu Azze o Gjell pra dhe më Allah, aktheru nes i ka qërtu shumicin e njerëzve, ani pse kanë qenë shumicë, për përshkak dalaletet i ka qërtu. Gjithashtu, Allahu Azze o Gjell në këta jetë në mëson që gjdo kush që ma gjefësit nga këtë dunjo dhe lërë anësh urdhimin për të mirë dhe ndalimin nga keqja, këj person dhe thotë rezikuat nga humbje e kësaj vlere dhe rezikuat Allah në rujtë edhe nga ngdalja islamit me kalimin e kohës nëse imanit i bje për toke. E kundër të aksaj, nëse e vepron atëre, këj person dhe thjetë me lejnë e Zotë Gjellu Ala për atyre që e kanë imanin e shëndosh dhe e pasojnë hakon dhe vërtetën. Në gjithashtu, nuk përkufizohet hajri edhe nuk ndalit vetëm tek një njeri edhe tek një shoqëri, nga se ka mundësi ata që vinë pas ta servojnë edhe ta sjellin hajrin më shumë se sa të tjerët. Dhe elhamdullah që kjo është suneti i Allahut azza wajalla në tokë, që hajri do thotë nuk përkufizohet me filan edhe alan, por me shoqëri qoftë edhe më të vonshme. Gjithashtu hajri i këti umeti që e ka cek Allahu përfshin dhe thot shumicën e njerëzimit nga umeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që besojnë, kuptuat ata kulminacionin e sahabët, tabiinët, tabiinët, pra sahabët të tjerë të mëdhenj. Gjithashtu në këtë ajet Allahu na tregon që është i gjithdijshëm. Dinë çdo gjë xhelalu ala dhe ati nuk i asgjë subhanahu wa ta'ala. Për të syje Allahu e ka dëlluar këtë umet, dhe thot nga të gjitha umetet, dhe këtë e ka bërë thot shumë kohë para se me kriju edhe me shpallë pejgamberin tonë e Muhammedin alayhi salatu wasalam. Gjithashtu nuk duhet njeriu që të magjepset edhe të vetmohet apo të vetë njoftohet me lavdata, nga se ai duhet të dëshmojë këtë lavdat të punoj edhe ta merr këtë si privilegj dhe respekt nga Allahu azza wajel, e jo asasi që ta merr si me një mallsi edhe të thotë që tash unë e kam vlerë edhe nuk kam nevojë me punu, nga se shpeshher puna ta jep vendin edhe vlerën që e ke. Gjithashtu Allahu azza wajel na tregon që ke këto begati arrihen me iman, por edhe me punë. Imani tu'minu billah, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Urdhimi për të mirë dhe ndalimi nga këqija është punë, që imani do të thotë është itikad, bindje me zemër, shprehje me gjuhë dhe punë me gjymtyr. Normalisht nuk ka mundësi me thonë jo musliman edhe më krenu si jo musliman. Me përndu do që jemi muslimani mirë dhe mos përpallë namazin. Për dhe syje, nuk është vetëm imani pretendim vetëm fjallë, por është bindje fjallë dhe vepër. Gjithashtu Allahu Azza wa Jalla në nëzi që të të bëhemi si umet, si njerës, dhe të bashkuemi në khejrë dhe mirësi, dhe të bashkuar esim dhejtë suksesit dhe pjetë e saleve të larta, nësë Allahu ka urdhë që të jemi bashkë, edhe të punojmë për të mirë dhe të ndalojmë nga e keqja, dhe normalisht kur bëhemi bashkë, e keqja me lejnë Allah paksot dhe shtot khajri edhe mirësia. Gjithashtu, Allahu Azza wajalla tregon se qka e bon këtë umet, e thot të veçant, e thot që e karri këtë grad, e bojnë shkacet, e prej shkacet vërsh pra imani besimi, dhe urdhërimi për të mirë dhe ndalimi nga e keqja. Gjithashtu shifë e qartë dhe vazhdimësia, e thot me qenën, dhe thot njeri që vazhdimisht punon mirë, vazhdimisht urdhën për të mirë, dhe vazhdimisht ndalon nga e keqja. Okej, ka raste, faze, momente që duhet qëtu ma shumë kjo, por nuk do thot që me udhru për të mirë dhe ndalun nga keqe vetëm një javë, edhe pastaj me lunë këtë anësh, ose sikur se që bëjnë gjematit e bliga, po disa gjematit që e përkufizuojnë vetëm i mujnë gjemi edhe pastaj të nviti një në glirë. Andaj, muslimani vazhdimisht kur shef keq, mëson njerëzit që të lërgun nga e keqe. Kur shdo kur është dajërësar që shef që njerëzit lunë njëshka mangu, po mëson atyre që nuk duhet me lunë mangu këtë gjithë të tjilë, andaj, kërë dhe thotë kjo formë që vazhdimisht besoni Allahun, vazhdimisht prononi për të mira, urdhoni për të mirë dhe vazhdimisht të ndaloni nga e keqe. A dëshirojnë të jesh më i mirë nga kjo umet, a dëshirojnë të fitosh privilegjin që Allahu tha ju jeni umeti më i mirë, atë këtë ke mundësi me ta me bo me tre shkaqe. Me besu Allahun fuqishëm, vazhdimisht me hetu me këtë bindje
dhe me vdek me këtë bindje, me urdhër për të mirë dhe me ndalun nga keqja. Këto janë rregullat që ta japin epitetin ummeti më i mirë. Allahu na bofë tyre, ai dhe mosmini, alhamdulillahi rabbil alamin.